të nderuar të pranishëm, të nderuar kryetarë të komiteteve fetare të vendit tonë. Very honored to present, dear leaders of religious communities in our country, Your Excellency, Ms. Yuri Kim, Ambassador of the United States, dear Your Excellency Monsignor Luigi Bonazzi, Apostolic Nuncio in Tirana, dear Dr. Luigi De Salvia, President of the European National Intelligence Bodies, Religious for Peace Europe, dear Lady Dervishi, dear Muslim and Christian clerics, dear members of Executive Board, the Department of Women and the Department of Youth in the Intelligence Council of Albania, dear sisters and brothers in Humanizëm. Mirë se vini në konferencën Ndërfetare, Vëllazëria në Humanizëm, organizuar nga Këshilli Ndërfetare i Shqipërisë në bashkëpunim me Këshillat Ndërfetare të Evropës. Sot, edhe pse bota një kulmin e zhvillimit teknologjik dhe ekonomik, shumë vende po përballen me sfida të reja dhe të vjetra, me konflikte, intolerancë dhe gjuhë urrëtie, varfëri dhe korrupsion. Pikërisht në këto kohë sfidash dhe përballjesh me to, nuk mungojnë edhe përpjekje për dialog dhe bashkëpunim, jo vetëm nga shtetet dhe organizma ndërkombëtar, zyrtar, por sidomos nga lider botror të besimeve të ndryshme fetare, siç ishte edhe në nënshkrimin e dokumentit të vëllazërisë njerëzore, nënshkruar midis Papa Franceskut dhe imamit të Madh të Asherit, si autoritetet më të larta të tyre fetare. Përveç shumë përpjekjesh për paqe dhe dialog, për më shumë se 50 vitesh, organizata më e madhe në këtë fushë, Religions for Peace, Fetë për Paqen, themeluar në vitin 1970 në New York, Shtetet e Bashkuara, operon në 5 kontinente me anëtarësime të plota të gjithë këshillave ndërfetare të botës, ku janë mbi 100, dhe 11 këshilla ndërfetare të Europës, ku sot kemi nderën dhe kënaqësinë të kemi si ftuar Dr. Luigi De Salvia, si president i Këshillave Ndërfetare të Europës, njëkohësisht edhe si një arbresh i vjetër i përtej brigjeve të Atlantikut. Mirë se erdhët, Dr. De Salvia. Për te modestisë, dua të theksoj fjalën e mikut tim i cili tha, nuk është rasti që presidenti nderi i Religions for Peace është kryebashkopi Anastas, kreu i Këshillit Ndërfetare për vitin 2019, presidenti për Europën Dr. Luigi dhe si zënës presidenti sapo zgjedhur për Religions for Peace Europe, sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ndërfetare të Shqipërisë, ai që ka nderin të flasë para jush sot. Shqiptarët e sotëm apo të lashtë, si arbreshët dhe Shqipëria sot dhe në histori, ka prodhuar gjithmonë tolerancë dhe harmoni, bashkëpunim dhe dialog ndërfetar dhe ndërkulturor. Tashmë këtë dialog ndërfetar, komunitetet tona ndërfetare tregojnë me punë dhe vepra, sidomos me kontributin në arsim dhe edukim me shkolla dhe universitete për edukimin e brezave të ri dhe nëpërmjet Këshillit Ndërfetar, i cili këtë vit mbush edhe 15 vite nga themelimi i tij, mundohet ta përçojë këtë frymë edhe tek brezat e rinj. Më lejoni të ndaj shkurtimisht, para se të jap fjalën liderëve të komunitetit fetare, disa nga aktivitetet më të rëndësishme të Këshillit Ndërfetar vitet e fundit. Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë përbëhet nga disa borde, është bordi i presidencës, i cili përbëhet nga 5 kryetarët e 5 komunitete tradicionale në vendin tonë, të cilët me rotacion kryesonin dhe këshillin për këtë vit. Për vitin 2022 është pastor Ylli Doçi, i cili kryeson Këshillin Ndërfetar. Bordi ekzekutiv përbëhet nga 2 anëtarë për çdo komunitet fetar të Shqipërisë dhe janë 2 borde shumë të rëndësishme të themeluara 3 vite më parë, Departamenti i Rinisë dhe Departamenti i Gruas, që kemi shumë aktive dhe do t'i dëgjojmë në seancën e dytë me punimet e tyre. Aktivitetet të shumta gjatë këtyre viteve janë zhvilluar nëpërmjet bordeve të komunitetit të Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë, me bashkëpunim me 5 komunitete fetare dhe me konsultat kombëtare që zhvillojnë her pas here këto borde.
Një prej çmimeve që ka marrë Këshilli Ndërfetare i Shqipërisë është çmimi që ka marrë në Poloni në vitin 2018, çmimi Demelo for Human Rights, e dorëzuar krejve të komuniteteve fetare të Shqipërisë. Një çmim tjetër ishte vitin e kaluar nga Presidenti i Republikës, çmimi i lartë Nderi i Kongit. Aktivitetet sociale dhe humanitare të zhvilluara nga departamentet e Kryeministrisë të Gruas në bashkëpunim edhe me organizata ndërkombëtare, bashkëpunim me qendrën CVE, të cilën kemi në drejtoreshën e pranishme sot këtu, me të cilën po punojmë bashkë me partnerë ndërkombëtar për disa projekte kundër radikalizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm në disa qytete të Shqipërisë. Bashkëpunim me Vëllazërinë, Caritasin dhe me organizata të tjera të cilat po finalizohen ditë e fundit për bashkëpunime të mëtejshme dhe të tjera. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe tani pa humbur kohë, fjalën ja jap kryetarit të Këshillit Ndërfetare të Shqipërisë, pastor Ylli Doçit, i cili Të nderuar pjesëmarrës, të dashur vëllezër, kryesues të komuniteteve fetare, kryetari Spaliu, kryepiskopi Anastas, Baba Mondi, kryedyshi botror i Bektashive, Monsignor Masafra, kryetari i Këshillit i Peshqve të Shqipërisë, jam i lumtur që jeni së bashku këtu. Shkërqësia juaj, zonja ambasadore Juri Kim, jemi të bekuar që të kemi ty midis nesh si përfaqësuese një prej shteteve që ne e mbajmë si shembull. Shkërqësia juaj, Monsignor Luigi Bonazzi, jemi të lumtur që të kemi midis nesh si përfaqësuesi Papës, si nunci apostolik. Dhe sigurisht i nderuar Dr. Luigi De Salvia, arbëreshi ynë i dashur për herë të parë në trojet e lashta, jam i gëzuar që jeni midis nesh. Unë jam mirënjohës që në emër të Këshillit Ndërfetar Shqiptar, si kryetari i radhës, mund t'ju uroj mirëseardhjen të gjithë juve në këtë konferencë që unë besoj do jetë më e rëndësishme se ç'mund ta kuptojmë ne sot. Do jetë e rëndësishme për vazhdimsinë e kontributit të veçantë të këtij Këshilli Ndërfetar Shqiptar për vëllazërinë ndërfetare shqiptare dhe për vëllazërimin njerëzor në shkallë më të gjerë. Iniciativa jonë për këtë konferencë lidhet me shqetësimet e përgjithshme të kohës sonë, që kërkon një preokupim të veçantë për ndërtimin e harmonisë shoqërore në kontekstin e diversitetit fetar, sepse emigrimi apo faktorë të tjerë si edhe interneti i ka thyer të gjitha kufijt dhe izolimet kulturore në të cilat njerëzit kanë jetuar rehat relativisht më parë. Dhe kjo ka sjellë sfida, por ka sjellë edhe mundësi të reja. Në këtë kontekst ishte e rëndësishme edhe deklarata e Egjiptit, kështu po e quaj unë, atë deklaratë që Papa Francesku dhe imami i madh i Egjiptit bën në shkurt të 2019. Pra në këtë kontekst ishte e rëndësishme deklarata e tyre që theksonte, duke cituar rëndësinë e rolit të feve në ndërtimin e paqes botërore dhe bindjen e fortë që mësimet e vërteta të feve ftojnë që të qëndrojmë të kapur me vlerat e paqes, të mbështesim vlerat e njohjes së ndërsjellë, të vëllazërisë njerëzore dhe të bashkëjetesës së përbashkët. Diversiteti fetar është një sfidë e rëndësishme, e madhe do thoja për harmoninë shoqërore dhe arritja më e madhe historike, emblematike për krijimin e modelit të një shoqërie pluraliste me barazi fetare ishte ajo paqe që ka emrin Paqja e Vestfalis, që ishte pas luftrave fetare 30 vjeçare në Europë në vitin 1648. Kjo Paqja e Vestfalis shënon formulën mbi të cilën bazohet edhe rendi i sotëm botror i shteteve kombëtare liberale apo me tolerancë të vërtet, me pluralizëm të vërtet politik dhe fetar. Pra, përpara Vestfalis, përpara kësaj paqeje të rëndësishme, ishte paqja e Augsburgut, që ishte në vitin 1555, ne shqiptarët e marrin mend shumë mirë 1555, sepse është edhe koha kur kemi dokumentin e parë të shkruar shqip.
Por paqja e Augsburgut, që përsëri ishte në kontekstin e përplasjeve fetare, kishte si moto, unë nuk di latinisht, por e cuius regio, eius religio, që tregonte mentalitetin e zakonshëm të deri atëhershëm për unitetin kulturor të një shoqërie që konsiderohej e konsoliduar kur kishte vetëm një besim të caktuar fetar dhe të tjerët besime ishin të toleruara, pra tolerimi, jo toleranca, do thoja unë. E cuius regio, eius religio, në Shqip ne e kemi kollaj. I kujt është rajoni, do më thonë kush është mbreti i rajonit, i juj religioni, do më thonë religioni ati është edhe religioni juj në atë rajon. Pra, ne shqiptarët e kuptojmë mirë. Por kjo ishte një mentalitet tjetër, që do ta quaja mentaliteti i tolerimit, pra kishte një fe dominuese dhe fete tjera mund të toleroheshin. Kurse paqja e Vestfalis, pas afër 100 vjetësh, solli formulën tjetër kur një shoqëri apo një shtet kishte disa fe dhe këto të barabarta. Bota, siç e thash, akoma funksionon në kontekstin e këtij modeli të shtetit kombëtar pluralist. Por dua të nënvizoj edhe një gjë tjetër, që pluralizmi evropian i Vestfalis ishte pluralizëm midis feve të krishtera, pra ishin katolik, ishin protestant. Dhe harmonia shoqërore e këtij shteti kombëtar ishte më e lehtë të arrijej për shkak të bazës së përbashkët kulturore që ata kishin. Në teori, ky pluralizëm duhet funksionojë dhe sot, por sot kemi një vështirësi më të madhe. Europa duhet ta tregojë nëse në fakt mundet me të vërtetë të jetojë në harmoni me fe të tjera, ku tani ka hyrë, siç është muslimanizmi për shembull, por ka edhe të tjera, por muslimanizmi është më i qartë për ne. Dhe në këtë pikë unë besoj hyn kontributi shqiptar. Historikisht, ne shqiptarët e kemi treguar veten të aftë ta ruajmë harmoninë midis diferencave tona fetare dhe jo thjesht midis diferencave të një feje, siç mund të jetë krishterimi, por të krishterë dhe musliman. Dhe prandaj, unë e kam thënë më përpara që ne shqiptarët e kemi arrit paqen vestfaliane përpara Vestfalis. Nuk kishim ja 2 shekuj ne përpara se sa u arrit Vestfalia në Europë. Por duhet të nënvizu që kjo paqja jonë ka qenë pa në luftë midis nesh, e para, dhe e dyta ka qenë midis feve më të ndryshme se që ishte paqja vestfaliane. Në rastin tonë shqiptar, ne kemi përfaqësimin apo përqafimin vëllazëror të komunitetit protestant ungjillor për shembull, që është më i riu dhe pothuajse i tëri një komunitet i njerëzve të konvertuar, sepse në fakt një nga elementet kyç që tregojnë padyshim tolerancën, që ajo ekziston, nuk është thjesht tolerimi, por është liria e konvertimit, jo thjesht e pranuar në teori, por që ekziston në praktikë. Ky respektim në tryezë si vëllai i barabartë tregohet edhe nga rotacioni i kryesisë së Këshillit tonë të nderuar, kur për vitin 2022 do jem unë, përfaqësuesi i Komunitetit Ungjillor. Kjo e nderon kombin shqiptar me të drejtë presidenti i Republikës i dha Këshillit Ndërfetar titullin deri i kombit. Dhe unë jam krenar që i përkas këtij kombi dhe këtyre vëllezërve. E përsëris, kjo arritje shqiptare është në nivelin emblematik të paqes së Vestfalis, kur për herë të parë në historinë e qytetërimeve u përkufizua një shtet me disa fe të barabarta, por Vestfalia shqiptare është midis feve të ndryshme dhe kjo unë besoj nënvizon nevojën që kemi tani për një Vestfali të dytë, alla shqiptarçe. Privilegji ynë është që ne të parët na e kanë lënë këtë paqe, një traditë të shkëlqyer të bashkëjetesës harmonike me vëllezërit bashkëkombas të feve të tjera, por ekziston një problem. Problemi është që Vestfalia shqiptare përdoret vetëm për propagandë, për propagandë politike. Dhe nuk kuptohet, nga që nuk kuptohet, nuk dihet se si duhet të ruhet dhe se si duhet të kultivohet. Le pastaj se si mund të eksportohet si model, siç po themi për Vestfalinë.
Prandaj, ne me iniciativën e kryetarit të mëpërparshëm të Këshillit Ndërfetar, kryegjyshit botror Baba Mondit, kemi marrë përsipër si Këshill Ndërfetar të organizojmë një seri konferencash dhe simpoziumesh për të evidentuar dhe për të kuptuar më mirë pikërisht ato vlera që kanë prodhuar këtë realitet harmonik ndërfetar, me qëllim për ta ruajtur dhe për ta kultivuar këtë realitet të rëndësishëm që në fakt kërcënohet nga erëra dhe rrymat e ndryshme ideologjike që fryjnë furishëm përmes rrëmujës së internetit apo për shkak të zhvendosjeve migratore që ne po përjetojmë. Ne jemi të përkushtuar që ta kultivojmë mençurinë që vjen nga përvoja jonë e mirë historike e bashkëjetesës, e harmonisë dhe e tolerancës së vërtetë, në bashkëbisedim dhe dialog me njëri tjetrin dhe me gjithë shoqërinë në një kontekst shoqëror ndërfetar vëllazëror. Prandaj ne ju urojmë rrugë të mbarë kësaj serie konferencash që fillon sot për formulimin e Vestfalisë së dytë me evidentimin dhe kultivimin e vlerave tona të vllazërimit njerëzor për të jetuar në harmoni, ndërsa ruajmë dinjitetin e diferencave tona fetare. Zoti ju beqoftë. Faleminderit kryetar. Tani ftoj Haxhi Bujar Spajon, kryetari i Komunimit të Shqipërisë për fjalën e rastit. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit, mëshirues, mëshirëbërës, paqja, mëshira, begatia e Zotit, krijuesit të gjithësisë, qoftë mbi gjithë profetët që ka sjellë mesazhin e Zotit në tokë për njerëzit, edhe mbi gjithë ne. Të nderuar përfaqësues të Komiteteve Fetare, kolegët e mi, vëllezërit e mi, nderuar zonja ambasadore Yuri Kim, ambasadore e Shtetit të Bashkuara në Tiranë, nderuar Nunzi Apostolik Luigi Bonazi, nderuar president i Këshillit Ndërfetar të Evropës Luigi De Salvia, nderuar zëvendës president dhe sekretari i përgjithshëm të Këshillit Ndërfetar në Shqipëri, Zoti Kruja, të nderuar studiues, pjesëmarrës në këtë aktivitet. Kohrat e trazuara nxjerrin në pa edhe vlerat më të larta njerëzore. Aty ku ne mendojmë se u prek fundi, historia na ka mësuar se aty fillon edhe ringritja. Kështu ndodhi edhe 3 vite më parë kur Imam i Madh Al-Azhar, Ahmed al-Tayyib dhe Papa Francesco nënshkruan dokumentin mbi vëllazërinë njerëzore. Dokument thelbi të cilit është për paqen botërore dhe bashkëjetesën e përbashkët. Akte të tilla si ky që ndërmori Papa Francesco dhe Imami i Al-Azharit janë akte kurajoje dhe vendosmërie të lartë. Nuk është e lehtë kur për prisit fetar ndërmarrja e nismave të tilla. Ne e dim këtë. Miqtë e mi këtu të feve të tjera e din gjithashtu. Paragjykimet e fanatikëve, skepticizmi i tyre e shumë pikpyetje dhe diskutime shoqërojnë gjithmonë nisma të tilla, të cilat duken revolucionare për kohën në të cilën ndodhet. Por parë në distancë kohore, me gjaktësi dhe me urtësi, këto janë nga ato ngjarje për të cilat historia i vlerëson si të drejta në të shumtën e rasteve. Ne po jetojmë në një epokë të një zhvillimi të vrrullshëm teknologjik dhe ekonomik. Zhvillime të cilat kanë prekur thellë edhe aspektin social të njerëzores. Besoj të gjithë bijem dakord që bota sot është më e mirë se e djeshmja, më solidare dhe më e paqët. Njerëzimi ka njohur terror njerëzor, jo larg, shekujt e fundit, nazifashizmi dhe komunizmi, shovinizmi janë 2 nga periudhat e errta që njerëzimi ka përjetuar dhe është dëmtuar për tyre jashtëzakonisht shumë. Ne shqiptarët e dimë mirë se kush do këtë. Vetëm 55 vite më parë na u ndalu me kushtetues të besonin në Zot. Gjithsesi, edhe në shekullin 21, konfliktet, krizat ekonomike, përçarjet,
mungesa e solidaritetit, terrorizmi, luftrat dhe plagët e refugjatëve që ato lënë pas janë fenomene të cilat nuk duhen neglizhuar, pasi këto e shumë si këto shërben si fitila që çojnë në shpërthime të mëdha nëse ulim vigjilencën tonë. Të nderuar pjesëmarrës, në këtë frym nisma për nënshkrimin e dokumentit të vëllazërisë njerëzore nga dy prisit fetar është një moment reflektimi, është një moment për të marrë përgjegjësi, atë përgjegjësi që kemi marrë para Zotit, krijuesit të gjithësisë, të duam atë dhe të duam njëri tjetrin për hir të tij. Dokumenti mbi vëllazërinë njerëzore është produkt i arsyetuar me sinqeritet dhe seriozitet. Është një nismë humane. Ne shqiptarët, fatmirësisht, jemi një shembull i shkëlqyer sa i përket respektit të ndërsjellët, ndaj besimit të njëri tjetrit dhe më gjerë. Falenderojmë Zotin për këtë virtyt, kaq të çmuar që e kemi si popull. Njeriu është krijesa më e përkryer e Zotit, mikrokozmosi ose përmbledhja e plotë e gjithë universit. Dhe si një krijesë e tillë, ne duhet të duam dhe të respektojmë njëri tjetrin, sepse kjo është e vetmja rrugë për të arritur kënaqësinë e Zotit dhe për të jetuar në paqe sociale. Të nderuar të pranishëm, profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të, kur ishte duke ndruar jetë, tha: shokëve të tij, unë po ju lë në besën tuaj ehli kitabin, popujt e librit, të krishterët dhe hebrejt, dhe të gjithë njerëzit. Edhe pasuesi i dytë i muslimanëve, Omeri, Zoti qoftë i kënaqur me të, si udhëheq shteti pati lënë të njëjtin amanet. Unë po e lë popullin e librit që gjendet midis nesh në besën tuaj, friksojuni Zotit në lidhje me ta dhe silluni me drejtësi ndaj tyre. Idetë më përparimtare humane janë vetëm ato, të cilat për qëllim final kanë mirëqenien dhe lumturinë e përbashkët të gjithë njerëzve pa dallim race, kombësie, feje, kulture dhe çdo gjë tjetër. A nuk mundej Zoti i gjithësisë t'i krijonte njerëzit të gjithë në një ngjyrë, një kombësi, një fe? Sigurisht që po. Por urtësia e tij e ka dashur që ne të jemi të ndryshëm në besim, ngjyrë, kombësi e tjerë dhe të njihemi e të respektojmë njëri tjetrin në diversitet. Të jesh ndryshe nga të tjerët nuk është as emet, as mangësi, as krim, as mëkat, përkundër. Urrejtja e cila buron nga dallimet e tilla është njëra nga fatkeqësitë më të mëdha të njerëzimit në histori, që i përmenda edhe më sipër nga sistemet totalitare që kanë kaluar. Zoti në Kur'an na shpreh në këtë mënyrë: o njerëz, ne ju kemi krijuar prej një mashkulli dhe një femre, dhe ju kemi bërë popull e fise që të njihni njëri tjetrin, ta respektojmë njëri tjetrin. Çështja e trajtimit të harmonisë ndërfetare dhe bashkëtesës ndërmjet besimtarëve të feve të ndryshme është temë themelore dhe e domosdoshme për njerëzit. Nuk ka imponim në fe, thot Kurani, familjarët. Thuaj, e vërteta është nga Zoti juaj, pra kushdo le të besojë, kushdo le të mos besojë. E kur këtë liri për të besuar sipas bindjes e ndërgjegjës së secilit e jep vetë Zoti si garanci, si mundet ne të mos e pranojmë apo praktikojmë atë dhe të jemi konfliktual me njëri tjetrin? Patjetër që udhëzimet e Zotit janë të qarta. Të dashur miq, secili prej jush është i njohur me dokumentin e vëllazërisë njerëzore. Të dy nënshkruesit e tij janë njohës shumë të mirë të besimeve përkatëse, si Papa Francesco dhe Imamet Tayyip. Kjo do të thotë se pikat e përbashkëta janë të mundshme, fryma e harmonisë dhe e paqes që kërkohet të kemi mes vetit ton është fryma hyjnore. Vrasja është e pajustifikueshme. Në çdo besim, në çdo fe, kushdo që rret një person është sikur të kishte vrarë gjithë njerëzimin
dhe kushdo që shpëton një person është sikur të kishte shpëtuar njerëzimin mbar, thot Kurani dhe gjithatë. Solidariteti dhe ndihma për të varfrit e të vobegtët, për jetimët, për refugjatët, për mërgjimtarët është sfida dhe detyra jonë e përbashkët. Ky dokument apelon ndaj vëllazërisë së cënuar nga politikat e integralizmit, ndarjes, sistemet e fitimit të tepruar, si edhe nga prirjet ideologjike të urryeshme, që manipulojnë veprimet dhe fatet e njerëzve. Edhe në emër të fesë. Ne jemi dëshmitar të tentativave të herpashershme për të instrumentalizuar fen për qëllime politike dhe ekonomike. Ky fenomen është provuar tepër i rrezikshëm në të shkuarën, kudo ku është shfaqur. I rrezikshëm mbetet edhe tani. Dialogu si kulturë dhe udhë, bashkëpunimin e përbashkët si drejtim, njohja e ndërsjellë si metodë dhe kriter, kjo është traseja mbi të cilën nisi rrugtimin ky dokument i vëllazërisë njerëzore 3 vjet më parë në Abu Dhabi. Të dashur motra dhe vëllezër, në frymën e thirrjes globale që përmban ky dokument për të cilën ne jemi mbledhur sot, më lejoni t'i zbres lokalisht disa nga puntet që përcjell ai dokument. Duke filluar nga përgjegjësia jonë fetare dhe morale si klerik fetar të Shqipërisë, nëpërmjet këtij dokumenti i kërkojmë vetes sonë dhe liderëve të politikës kombëtare, atyre të ekonomisë, që të angazhohemi seriozisht për përhapur kulturën e harmonisë, të bashkëtesës dhe të paqes midis nesh. Ky dokument nuk ka për qëllim të drejtohet vetëm njerëzve të fesë, por edhe intelektualëve, artistëve, mediave dhe njerëzve të kulturës në çdo pjesë të Shqipërisë e të botës, që t'i rizbulojnë vlerat e paqes, të drejtësisë, të së mirës, të bukurisë, të vëllazërisë njerëzore dhe të bashkëtesës së përbashkët, për të konfirmuar rëndësinë e këtyre vlerave si sperancë shpëtimi për të gjithë dhe të përpiqen t'i përhapin kudo. Pra, mos të mblidhemi në kësi rastesh sikur ju po vini këtu për hatrin ton dhe ne të ndihemi të nderuar që erdhët. Jo. Kjo është për ne, për ju, për mbar njerëzimin. Apeli i vëllazërisë njerëzore është universal për të gjithë humanët. Për bashkëtesën duhet kontribuojnë të gjithë. Liria është e drejta e çdo personi. Secili gëzon lirinë e besimit, të mendimit, të shprehjes dhe të veprimit. Të angazhohemi të gjithë së bashku për ndërtuar një të ardhme të sigurt e të paqët. Përpara se ta mbyll, apeli im kryesor është për politikën. Investoni në arsim. Arsimi, vetëm arsimi dhe edukimi cilësor është zgjidhja e këtyre gjërave. Për mediat, transmetoni frymën paqësore, mos raportoni informacione të pa verifikuara, kushtojeni më shumë rëndësi rolit tuaj edukues krahas atij të fitimit. Për qytetarët në përgjithësi dhe besimtarët, përdorni mjetet e komunikimit dhe teknologjinë për qëllime të mira. Mos bini pre e kotësive, manipulimeve, mos shkoni pas frymës së përçarjes, urrëties, linçimit e dhunës verbale nëpërmjet rrjeteve sociale. Të dashur vëllezër dhe motra, të nderuar miq. Në fund, e lut Zotin krijuesin e gjithësisë që të na jap sa më shumë vëllazëri, ta duam Zotin, njëri tjetrin për hir të Zotit, të çmojmë dhe respektojmë dinjitetin njerëzor, pasi njeriu është vepër madhështuese e krijuesit. Ju falenderoj. Faleminderit kryetar. Tani e ftoj folëtrin e tij Anastasia Nollatos, kryebashkopi i Kishës Ortodokse Atë Çfarë e Shqipërisë, negociues kryetari i Shtetit Ndërfetare për vitin 2019 dhe president Merit i Regjistruar i rizgjellur dhe në Asamblenë e Tjetër Botërore në vitin 2019.
beloved brothers, leaders of the religious communities in Albania, Your Excellency, Ambassador of America, Yuri King, Nuncio, and President of the Religion for Peace in Europe. Dear brothers and sisters, I have a difficulty today because there is this influence of the COVID, and I shall ask my beloved collaborator at Stephanos to continue. I shall say only some basic ideas about our theme, human fraternity. After the end of the long atheistic persecution that we had here in Albania, it was a revival of the religious beliefs, and we know about our religious communities that we tried here to have not only brotherhood but also an harmonious, continuous coexistence. As it is known, in Albania, there were 5 religious communities. Many people also remain completely indifferent to religion. The Christian-Muslim relations were initially based upon the assumption that in the pluralistic society of the country, where the old atheist intelligentsia maintained a strong presence and influence, the primary contribution of believers, Christians and Muslims, was to point out that religious faith has a vital role in a free, democratic society. That religion is not a byproduct of the moral, rational, or emotional life of a society, but an independent and primary phenomenon, which is related to a special category, the sacred, the holy. That man is not independent in the universe, and that the individual self-interest, the worship of money, pleasure, and power cannot become the new idols, the only criteria for success in contemporary Albanian society. In particular, the dialogue between the religious communities was driven by the perception of the human being and the basic acceptance of his or her religious freedom. As a short contribution towards today's theme, I would like to mention the basic human values accepted by all religions. During the 1990s, interfaith efforts towards formulating a global code of ethics intensified. 2 of the best-known proposals are a proposal from the Parliament of the World's Religions and a proposal coordinated by the Center for Global Ethics. From the various interfaith quests over the last few decades, we may highlight the following human values as accepted by all religions in common. A, the common origin of all people. The monotheistic religions assure their believers that God created the first human couple. Every human person, irrespective of race, gender, color, language, belief, and education, is endowed with the dignity of divine origin through his or her relationship with God. B, the golden rule. A fundamental principle in almost all developed religions is the golden rule. That which is hateful to you, do not do to another. In Christianity, the rule is formulated in a positive manner. Do to others as you would have them do to you. C, respect for life. Generally, religions prohibit killing. Nonetheless, the question of war remains a complex matter to which religions sometimes respond with diametrically opposed positions. C, justice and integrity. Justice brings people closer to God. E, respect in sexual relations. Religions incorporate commandments or directives about the conduct between couples and determine the need for respect in sexual relations. F, peace as a goal.
Most religions refer to peace as a wish or prayer and as a duty or a goal. Attaining peace involves the effort to control human aggression. It is also the struggle for inner peace, the curbing of inner passions, and the balance of fear and anxiety. H, the universal dimensions of love. Love is regarded as the culmination and summit of offering in the hierarchy of virtues. It is a universal force which embraces and transforms all things. In Christianity, love is identified with the supreme reality, God. God is love, and those who abide in love abide in God, and God abides in them. Through the last decades in Albania, all the religious communities in the country tried throughout these periods of internal crisis to unite our voices and efforts for helping those in need. Generally, we emphasize that today, the concrete issues for creative dialogue of various religions are the protection of the environment, the alleviation of poverty, the reconciliation of peoples and nations, development, bioethics, and primarily the search for peace on the local and global level. We agreed not to permit fundamentalist ideas of extremist circles to influence the members of our communities. Our vision was not simply religious tolerance, but harmonious coexistence. In this perspective, we hope that the present conference will help us examine and understand profoundly our common values, which are related to the truth of our theme, human fraternity. Thank you so much indeed. Faleminderit, nderuar Bashko. Tani ftoj Monsignor Angela Masafra, kryetare e Konferencës Shqiptare të Shqipërisë. Mirë ditë të gjithëve. Të dashur krejtë e festë, të dashur autoriteti, ambasadore, të gjithë i kanë përmendur që të kujtojnë pa kohë. Ju përshëndes prezentësisht. Ju përshëndes të gjithë ju të mbledhur këtu për këtë ditë të vëllazërie të shkëlqyer, me të cilën dëshiroj të ndërrojmë angazhimin për vazhdimin e dialogut rreth çështjeve që kanë dalë, si kam përmendur më parë, nga takimi historik në Abu Dhabi në vitin 2019 mes Papa Franceskut dhe imamit të madh të Ansarit Sheikh Muhammad Al-Tayebi. Takimi ky që tashmë ka hyrë në histori. Në përkujtim të 800 vjetorit të takimit të Sheh Franceskut Asisit me sultanin Al-Malik Al-Kamelit në Damieta në vitin 1219. Yni është një detyrim moral që buron nga vetëdia e pilotët për fatkeqe dhe vetëm e disave se religiositeti i vërtet e shikon në dignitetin e qenjes njerëzore në të njëjtën mënyrë siç e shef krijuesi i tij. Dhe përjetëje nuk duhet të vihet në rrezik në asnjë mënyrë deri në atë pikë sa të pretendoj autonominë e vet, siç dëshiron të na bëjë të besoj një farë humanizmi i caktuar. E kam fjalët për pjesë e dokumentit Abu Dhabi ku thuhet: kjo deklarat, duke nisur nga një reflektim i thellë i realitetin ton bashkëkohës, duke vlerësuar sukseset e tij e duke jetuar dhimbjet e tij, fatkeqësitë e tij dhe xhemat, beson me ngull se ndërshkaqet më të rëndësishme të krizës së botës moderne janë një ndërgjegje njerëzore e anestetizuar dhe largimi nga vlerat fetare. Për më tepër edhe mbisoterimi i individualizmit dhe i filosofive materialistike që hynizojnë njeriu
dhe vënë vlerat e botës dhe ato materiale në vend të parimeve të larta dhe trascendente. Dëshira ime në lidhje me këtë çështje është se kjo analizë e bërë nga Papa Francesco dhe imami Sheiku Ahmad Tayebi, së bashku me pjesë e tjera të dokumentit, të bëhet objekt kërkimi, studimi dhe thellimi edhe këtu në tokën tonë, në Shqipëri, ku individualizmi dhe filosofitë materialiste përparojnë në mënyrë të pakontrolluar me pasojë humbje në vlerave laike, tipike të popullit tonë shqiptar, si na përkasin dhe që tanim po praktisin gjithë një e më shumë, si ka përmendur pastori Ildoqi. Dhe me shënë se në këtë takim i kushtohet rëndësi jo vetëm brezëve të rinj, dëshiroj të mbyll fjalën time shumë të shkurtër duke cituar edhe një herë dokumentin e Abu Dhabi ku kërkohet që ky dokument të bëhet objekt të kërkimi dhe reflektimi në të gjitha shkollat, në universitetet dhe në institutet e edukimit të formimit me qëllim që të kontribohet për të krijuar breza të rinj që të sjellin të mirën dhe paqen dhe të mbrojnë këto të drejtën e të shtikurve dhe të fundmeve. Kështu në këtë mënyrë mund të realizohet edhe atë pakt edukativ global për të cilën ka insistuar e insiston Papa Francesco. Mirë pres iniciativën më të re të propozuar nga unë KCR dhe Karta Shqiptar për të bashkëpunuar me Këshillin Ndërfetare në fushën e migracionit, kur të jetë vazhdimi i një modeli vëllazërie, solidariteti dhe uniteti që na fton të angazhohemi së bashku dhe në mbrojtjen të dignitetit çdo personi që është në të kërkim të një jetë më të sigurt si që janë refugjatët. Juroj të gjithëve një vazhdim në pace të këtij takimi së bashku me përshëndetjen e paqes të përbashkët me besimet tona, i gjithë kushtetshëm, i amshueshëm, i drejtë dhe i mëshirshëm i hyjur që Francesco Assisi e bekoft angazhimin ton në shërbim të paqes. Faleminderit e punë të mbarë. Faleminderit, Monsignor. Të një fjallën ja lë Kryegjishtit Botëror të Bektashiut dhe një kryesisht kryetar i Këshillit Ndërkombëtar për vitin 2021, Haxhi Dede Edmond Ibrahima. Zotit, mëshiruesit, mëshirëbërësit. Të nderuar vëllezër të mi, lider të Komitetit Ndërfetare, të nderuar shkëlqyesi ambasador, të nderuar ambasadorësh të Shtetit Bashkuar, shkëlqyesia juaj zonja Buritim, të nderuar nusi apostolik Luigi Bonazi, të nderuar zonja Dervishi, drejtore e CVS, Terik, sekretar, studius, drejtar të bordit ekzekutiv të gruas të fëmijës në Këshillin Ndërkombëtar të Shqipërisë. I nderuar mikurin i ftuar dhe bashkëpunëtor, presidenti RPP-s të Europë, zoti Luigi Besito. Përshëndetje dhe kënaqësi e veçantë marrë pjesë në Konferencën Ndërfetare dhe Dialogun Ndërfetar, Vëllazërisë dhe Humanizmit. E të përshëndes në emër të miliona besimtarë Bektashit të punë ndodhur në botë. Zoti e pastë në mendjet të udhëcionit tuaj, humanizmit dhe vëllazërinë që na kanë mbajtur bashkë për ndarë në vite. Të sjellë paqe dhe bekim për gjithë njerëzimin. Vendi im Shqipëria ndose ka jetuar ngjarje të frikshme në vitet e komunizmit, në pas dhe vështirësitë e vitit post-komunizmit, sigurisht ka diçka të bukur për në vetë. Ka margaritar e çmuar të modelit të harmonisë dhe bashkëtesë fetare. A është vullnet i Zotit ky? Sigurisht që po. Por nëse Zoti i madhruar na ka parë këtë republik, ne sigurisht i falim atij për çdo mbështetje në botë dhe në tjetër, duke mos harruar se jemi vëllezër me një të shkuar të sot edhe të ardhmë përbashkët. Ashtu si kundër në një familje biologjike, ku mbështeton harmonia, respekti ndër sjellë, trashëgohet vlera e kultura morale dhe në familje madhe të një kombi
Këto vlera sigurisht që na nxjerrin në dritë. Besimi bektashian, të cilin unë profesor, I përmbajt qysh në themelët e tij e deri më sot njëri prej mësimeve të kryet themeluesit tonë, Haxhi Bektash Veliu, I cili 800 vite më parë ka shkruar. Kurani i madhruar është besimi ynë dhe Muhamedi Mustafa në Mesi. Ademi dhe Havaja janë babai dhe nëna jonë. Ne të gjithë jemi vëllezër të njëri tjetrit. Të gjitha rrugët janë krijuar për ne. Ka draftësi të epme të qiellit deri tek topieleu. Nisur nga kjo të qetë bektashiane, esencë filozofike e tyre kanë përcjell pikërisht idenë e të qenë vëllezër, pavarësisht etnisë, rasë, gjuhës apo kujt feje jemi të kushtuar. Nuk është e rasti që shumë studiues evropianë, duke parë bektashimin si urlisje midis feve dhe etnive, kanë shkruar qindra faqe gazetuese për këtë tarikat shqiptar të Islamit, I cili kanë ndërtuar fuqishëm në kontekstin fetar balkanik. Ndërsa shëmbëri e rrugës të paqes fetare shqiptare padyshim është emblematik, musliman shqiptar Seli Bektashi, krishterë ortodoks gjithmonë kanë qenë bashkë në situatët që ka kaluar vëndyrë, që ka themelimi si shtetë edhe dhe ditë sote. Gjithashtu kemi dhe një veçanti një shqiptar ku krijojnë familje për bashkëta duke u martuar midis komunitete pa patur parasysh dallimin nga një tjetër të besimit. Kjo është një mrekulli shqiptare të cilën ne duhet të ta mbajmë. Jeni ndërfetare dhe besimtarë të zakonshëm, duke adhuruar me devocion krijuese, duke ruajtur dhe respektuar traditën fetare dhe adetare, sidomos të viteve të inkvizicionit antifetar komunist, 1967-1990. I rikthejmë Europës së kulturuar se pavarësisht udhëhive të çdo llojshme, dashuria për Zotin, për unitetin, mirëkuptimin dhe solidaritet, mbetësi që vajte ka vëllueshëm me gjetëdanin e identitetit tonë. Dhe kjo është arsye të nderuaranishëm që Papa Francesco në vizitën e tij në Shqipëri në vitin 2014 shkoi shumë lart në lidhje me konceptin e harmonisë fetare, duke thënë se nuk ekziston vëllazëria fetare. Ky vlerësim I madh për I kontrolluar, me padyshim një nder I veçantë, po ashtu dhe dyrim për të ruajtur e shpërndarjen e vëllazërinë fetare, për të ruajtur atë në lodh ekstremizëm I forcë. Po kështu edhe dokumenta Abu Dhabit është një vlerë e historisë së njerëzimit, po edhe një vlerë për ne të gjithë, që ta ruajmë ecin gjurmët e tij, dhe së bashkuar si sot, dhe si gjithë kohëra që kemi qenë bashkë, të ecim dhe të ruajmë vlerën njerëzore, të paqes, të dashurisë, të gjithçka. Sepse padyshim, ky rap I gjerë madhështor, vëllazërisë fetare, duke parë me kujdes më të madh, duke shmangur çdo lloj prije ekstremiste fetare, pavarësisht nga cila kohë apo cili vend, ruajt identitetin tonë fetar, na jep të drejtë të përkasur për gratë të ndërtë familjes europiane, duke I uruar me të mirët, duke U falënderuar që U bashkuam dhe ne sot në familjen tonë përbashkë të Ndërfetare Shqipërisë, të vëllazërinë dhe Humanizëm, Zoti na dhënë dashurinë, paqen, mirësinë, varë njerëzore. Qofshi ditë dhe Zoti na bekohet gjithëve. Amin. Faleminderit I nderuar Bahamundi. Tani kam nderin e kënaqësinë të ftoj shkëlqësinë e saj, zonja Yuri Kim, ambasador Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë. Fjala për ju. Thank you. It's a pleasure to be here. Thank you, General Secretary Kuya, Pastor Yuri, Haji Buya, to Chabamundi, distinguished guests. It's a pleasure to be here with you today. I'm honored because this is such a wonderfully meaningful gathering. And I was going to say that it's wonderfully and uniquely Albanian, but hopefully it won't be uniquely Albanian for too long. I'm proud to be here in particular because this year we celebrate the 100th year of the original establishment of the relationship between the United States and Albania. And I will take any opportunity I can to emphasize our shared values of tolerance, inclusion, beyond that, harmony, as so many of our fellow speakers have pointed out today. And it's no exaggeration to say that of all the things that Albania can be proud of, this one, truly,
Albania is seen around the world as a leader when it comes to religious freedom and interfaith harmony. This year, we've seen Albania on the global stage in particular as a member of the United Nations Security Council, speaking about human rights and human security around the world. Your voice is especially powerful due to Albania's history and Albania's values. From Albania's tradition of besa and its protection of the weak, the ones who need help the most. Your history during World War II, sheltering the Jews when nobody else in Europe would, ending with 10 times, 15 times more Jewish brothers and sisters than you began with. In this same tradition, we saw the Albanian people extend their hand once again to those who are in greatest need. And we can only offer you our tremendous admiration and appreciation for what you have done for those in greatest need who are escaping brutality in Afghanistan. The Albanian people have always embraced the opportunity to help fellow human beings in need. Your tradition of tolerance, acceptance, cooperation continues to this day, as evidenced by the Interfaith Council representing Albania's 5 main faith groups, which is a productive model that I hope other countries and other communities can emulate. I commend the Council for its excellent work to promote interfaith dialogue and harmony domestically and around the world. I've lived in many countries and been to many countries during my career as a diplomat, but I have to say that Albania is truly special. Just look around you in this room alone. Walk around any street here in this country, any village, any city, any neighborhood, and you will see mosques just as you will see cathedrals, churches, teke. And I've heard stories in conversations with many of my Albanian staff about how normal it is, just normal. As special as it is, it's just normal here to be respectful and to get along with people of different faiths. One family, one truly Albanian, beautiful family. Without a doubt, Albania is a shining example for other countries and multi-ethnic societies. But religious harmony is never a given, and it should never be taken for granted. Look at other countries around the world, and we can see that religious friction stresses civil societies, or worse, freedom of worship is repressed and religious strictures are imposed by the government. To achieve what Albania has requires an unwavering commitment and respect for our most basic rights: the right to think freely, the right to follow our beliefs, and the right to express those beliefs in private and in public. May Albania continue to serve as an example of respect, understanding, compassion, true brotherhood and sisterhood in humanism. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellence. Tani kam nderin të ftoj në Zot Luigi Bonasi, nunçi apostolik në Tiranë. Very high respected and honored religious leaders of the religious community. Your Beatitude, Anastas Yanuratos, Eraji Bujaras Pahiu, Eraji Vedednud Babamondi, Monsignor Angelo Massafra, Pastor Uli Doci, and respected invited people, brothers and sisters, and friends, dear friends. While
referring to our present time, Pope Francis does not hesitate to say in a lapidary way that ours is not a time for indifference. Either we are brothers and sisters, or everything falls apart. This is not to be melodramatic. It is the truth. Either we are brothers and sisters, or everything falls apart. We see this in the little wars. In this third world war now being fought piecemeal, as people are destroyed, as children go hungry, as their opportunities for education decline. Education, so important. It is destruction. Either we are brothers and sisters, or everything falls apart. Hence, his disarming and unique style in placing himself next to every man and woman, he neither waits nor demands that the other be perfect to meet him. He meets him. It is therefore very opportune to notice the wisdom and the relevance of the document on human fraternity for world peace and living together, signed 3 years ago by His Holiness Pope Francis and the Grand Imam of Al-Azhar, Ahmad Al-Tayyib. My heartfelt thanks to all who organized and made this forum possible. And we are waiting to hear the main Konferenca of Dr. Luigi De Silvia. When this document was published 3 years ago, reading it, I made some essential notes which I would like to share. In this document, the name of God is intimately intertwined with the name of man, with the joys and the hopes, the griefs and the anxieties of men and women of this age, especially those who are poor or in any way afflicted. This document is like a spiritual map to live well, a true program of education for peace and living together. It is a text that I would allow myself to indicate as fully Christian due to its harmony with the gospel, and fully Islamic due to its harmony with the Quran. A text enlightening the importance of the religious dimension of life, in the deep conviction, which for believers is a daily experience, that, as Pope Francis has written, a sincere and humble worship of God bears fruit not in discrimination, hatred and violence, but in respect for the sacredness of life, respect for the dignity and freedom of others, and loving commitment to the welfare of all. Family. Thank you very much. Herë, kemi ardhur në
do është pika më interesante të kësaj seance, ku kemi të ftuar deri doktor Luigi De Salvia, i cili me profesion është mjek, okulist, siç thamë origjinar Breshe, por për vitesh i përkushtuar dialogut ndërfetar. Aktualisht është edhe kreu i Këshillit Ndërfetar të Italisë dhe së fundi është rizjellës i presidenti i Këshillit Ndërfetar të Europës, tashmë me qendrën në Berlin, ku përfaqësohet me dhënësi i Këshillit Ndërfetar të Shqipërisë. Dr. Luigi, welcome. First of all, thank you for your facilitate, for your invitation. I would like to speak in Albanian, but I'm not words enough. I know very well our Arabic, I can understand in our Katundi, as I speak with but I cannot speak But let me only say, u jam shumë mirë, a këtu më ju. Dear Excellencies, dear Ambassador, dear scholars, dear friends. Yes, it's a great pleasure and an honor to be with you now. And we could hear from different speakers many important words. They commented and they underlined the importance of the contents of this document on human fraternity. Maybe it's not a case that Pope Francis and Sheikh Ahmed Al-Tayeb, they met in Abu Dhabi in the first week of February. Because, as you may know, since 2010, in United Nations was accepted to establish a week for interfaith harmony in the world, and which has to be held on the first week of February. This proposal came from King Abdullah II of Jordan, who is the nephew of El Ahmed Al-Talal, who was so much involved in interreligious dialogue and very active for looking for peaceful solution in this difficult area of Middle East. So it's not a case, I was saying, that it was in that week, because this document, which is extraordinary, we should reflect more and more and to take its contents as our commitments. It comes for underlining the responsibility of religions in working for harmony, because we cannot have harmony in a society without harmony within religions. You remember Hans Jung, this German theologian, he said we cannot have peace among people internationally if you have not peace among religions. Your experience in Albania is really a great example of this possibility. Her Excellency, the Ambassador, she gave so much appreciation for the experience here in Albania. If I say that it's a so beautiful and extraordinary experience, I could be a partisan, as I am an Irish, but it's real that you have this great experience. This is the fruit of different dynamics of the historical tradition of coexistence, and also the result of so much suffering after this harsh dictatorial regime. And you can see that from bad things, some good things can arise. And you are the expression of it. I know your experience since many years, meeting our Albanian friends in European meetings, and also Genti
informs me and other friends in Europe regarding your experience. I have to say, I am, of course, particularly happy that in Albania, I would say a second my motherland, this can happen. And it's a model, it's really a model for the others. It's a precious jewel that we have to care to protect, because we know also the risks. As peace, you gain something, but it's also fragile. So it's important to preserve this jewel of interfaith harmony here in Albania. Regarding religious freedom, you know that we have the Universal Declaration of Human Rights after the terrible Second World War. Also in this case, from bad things, this shock made us more wise, and we arrived to this declaration, or Universal Declaration of Human Rights, where regarding the religious freedom there are very, very clear concepts that are an horizon for all us as believers, but also with non-believers. But in the document of Abu Dhabi, it has stated that our freedom is also a gift. It's not only our pretension, it's also a gift. We say gift from God. You say in our prayer, in Psalm, we say, "You are lamp for my steps, Lord." So we are not superb that we say we are progressive, we are tolerant. No, we are conscious that this is a gift that we have to be grateful and to preserve. And as was mentioned in this declaration, we have a wide analysis of the suffering of today, and they wanted to speak in name of so much suffering, for discrimination, for violence, but also in name of good ideas, good content, and good-willing persons. So I think that this is, I would say, it's a privileged place for celebrate this day of human fraternity according to this document. As you may know, in Abu Dhabi, also representative of different religions were there, also of Islamic religion and so on. And this is important because, yes, we want to be together, monotheistic, so-called monotheistic religion, but also with all other spiritualities. And also, I would say, with so-called laic spirituality, because also laic spirituality is the result of wisdom that comes from spirituality of past generation. If we are in friendship and cooperation also with non-believers, yes, we will create a social friendship which is important for the harmony in society and harmony between religions. Thank you so much. Funny day. Thank you very much. Dhe tani kemi ardhur në fundin e seancës parë, ku pas kësaj seance ju ftojmë për një koktejl dhe ndërkohë në dy krahët e sallës keni një ekspozit të kuruar me foto nga aktivitetet më të rëndësishme të Këshillit Ndërfetare dhe njëkohësisht dhe simpozionet ndërfetare të zhvilluara nga tre teologjitë në Shqipëri, Departamenti i Shkencave Islame në Sevenberi, Instituti Teologjik Katolik dhe Akademia Teologjike Ortodokse në Universitetin e Logos. Ju falenderoj për prezencën tuaj në këtë takoshëm. Pas